Jemi rikthyer, t'lutem. Zoti Ervin Saljani, deputeti i Partisë Demokratike, ka mbritur në studio ndërkohë. Faleminderit zoti Saljani që mbritët. Është larguar zoti Kthupi, e pa mundur në pjesën e parë të t'updatoj pak me diskutimin që kemi bërë deri tani. Ta rinim të dëgjoni minimalisht deri në fund një fjali, po sidoqoftë do mundohemi pak të në këtë pjesë të dytë. Ta vendosim diskutimin në shina konkrete. Unë do ju ndihmoj, nëse jeni në atë situatë, por rivo ju dëgjoj edhe... Do me thënë, jemi jo në atë situatë, por jemi të dëshpëruar. Jemi të dëshpëruar. Ishte një situatë blokade. Jemi të dëshpëruar. Ishte një situatë blokade, po që... E përshkruaj më, nuk kemi asë një lojë... Partia juris nuk i shmanë për gjeneve, debateve dhe për baljeve. Teti, këshu fitore është për që? Do jemi balor me këtë. Pse dolet në teren tani?